Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse keni këto shenja, të regoni kujdes pasi mëlqia juaj po vuan nga këto së mundje. Mëlqia është një ndër organet më të rëndësishme të trupit, imbushur me toksina. A i reshtë se kryeri këto funksione dhe shkakton trupit tonë problemet ndryshme. E po ju japim disa shenja për të treguar se mëlqia juaj po qanë për të treguar se është duke vuajtur nga këto probleme. Dhimbje në zonën e mëlqis Dhimbje në zonën e si për me të djathët të barku të është një shenjë që mëlqia juaj mund të jetë në telashe. Zakonisht, kjo është një dhimbje e shurëdhër, me gjithatë nga do njërë bët mjaftin të Mos haroni se puna e mëlqis është të të qelmoj dhe të ndihmoj trupin të filtroj në beturinat. Kur mëlqia preket nga një sëmundje, nuk mund të veproj në mënyrë efikase, ajo fryhet nga dhimbjet dhe i dërgon trupit shenja të toksicitetit. E entjet në legjen dhe ky që i këmbës. Kur e ignoroni problemin, mëlqia e dobet për piqet të riparoj vete, por a ka të vështire që të funksionoj normalisht kështu që grumbullohet një lëngë të këmba duke i fryrë ato. Lajmi mirë është të se, e intja në këtë rast nuk ka dhimbje. Me gjitha të, efekti gravitetit e bën e intjen më të dukshme në pjesën e poshtë me të trupi. Fitim i peshës Gjdo vit, gjithmonë e më shumë njerëzit filloj në një djetët të shëndechme, por ende luftoj në me qështjet e peshës. Nëse keni përvojë në shtimin e peshës, jo si rjedhoj të hormonave atër mëlqia është një fajtor. Alkoli, mbëlsuesit artificial, ndyrna, ilacet e rëndojnë mëlqin, e mbingarkojnë duke e bërë që ajo të kryoj edhe probleme dhe nuk ju lejon që të umbis në pesh. Allergji Shpesh, alergjit janë rezultati një mëlqie të mbingarkuar dhe të nga Kur nuk ka shumë substanca që ju në qarkullimin e gjakut, truri i njësë i si allergenë lëshon antitrupa dhe kimikatët të cila që kaktoj në skuqje dhe kruajtje. Mëlqia e shëndechme nga ana e saj, pastron në mënyrë të përkryer gjakun e të gjithë molekulave të dëmshme. Lëkure verë është dhe sytë të verë. Kur sytë dhe lëkura e një personi këthej në të verë, shkenca e quan atës si verëdhëzë. Verëdhëza në vetë nuk është një sëmundje, por më tepër një simptome keqë funksioneve të mundshme. Normalisht, Verdhe shfaqet, kur një mëlqie së mure bën sistemi të grumbulloj më shumë bilirubin, një pigment të verdhe që formohet nga ndarja e qelizave të gjakut të kuqe. Mendoni se që farë ndodhë kur mëlqia nuk arhin të shpëtoj bilirubinën së bashku me qelizat e kuqe të gjakut. Një tjetër shenjë është lodhja kronike. Sindromi lodhjes kronike e një janat të, të një sëmundje të gjatë të gripit. Bëlqia në një mas të madhe kontribon në furnizimin me energji të drupi. Shëndron glukozën në glikogen dhe ruana të edhe për përdorimet të më vëndshme. Bëlqia e sëmurë, vështirë se mund të prodhoj glukozën dhe ka shumë pak hapsirë për ta ruajtura të citon e lëthlajnë. Me që po flasim për ushqimet, ka dhe shumë për e tyre që luftojnë dëmtimin e qelizave dhe mundullin inflamacioni dhe të lehtësojnë për qëndrimin e insulinës në trup duke parandaluar kështu zhvillimin e sëmundjeve të dhjamosjes të mëlqis. Djeta me zdetare është një përbërës shumë i mirë që mund të ndihmoj në përmirësimin e funksioneve të mëlqis. Kjo stili ri i shënde që më përngjan me disa ushqime që mund të ndihmojnë në për ullje në indyrnave të mëlqis. Indyrnate shëndechme antioksiduesi dhe karbohidratet komplekse. Ushqime që duhet të përfshien pa tjetër në djetën tuaja në peshku, frutat, drithrat, frutat dhe thata, vaj u lirit, perimet, e ndyrnat e shëndechme. Qelizat përdorin glukozën për energji. Insulina ndihmon në transportimin e glukozës nga ushqime të tretura në qeliza. Njerëzit që vuajnë nga sëmundit e dhjamosi së mëlqis, ka në shpesh rezistencë nda insulinës. Trupje përdori insulinën, por nuk prodhon si duhet. Kështu, grumbullohet glukoza në gjak dhe trupi e konverton sheqerin e tepërt në dhjam. Yndyrat e caktuara në dietë mund të përmirësojnë në ndjeshmërin dhe insulinës. Acidet yndyrore omega 3 që gjendë të këpeshku, vaj u lirit, fruta dhe thada si domos arat, farat e lirit dhe të tjera, janë shumë të rëndësishme për shëndetin tuaj, prandaj të regoni të dhe mëndëshëm në mënyrën e punës e saj. Së mundja e mëlqisë dhe dhjamosur, e njohur ndryshe edhe si, steatozë është një gjëndje e zakonçme shëndetsore që është kakton edhe probleme në grumbullimin e te për ty në dyrës në mëlqi. Në mëlqin e shëndetshme zakonisht, mbushet me një sasi shumë të vogëllu në dyre me gjitha të, kur sasia e saj arin 5-10% të peshës e përgjithshme të mëlqis, ajo bëhe një qështje shëndetsore shqetsuese. Mëlqia merë pjesë në funksionin e shumë të mbështetjes së trupit si, Prodhimi i lëngut biliar që ndihmon me tretjen. Prodhimi i proteinave për trupin, ndihmon në ruajtjen e ekurit, shkatron lëndët ushqyese duke i kthyer në energji. Prodhon substancat që ndihmojnë në procesin e koagulimit të gjakut në trup. Këto aktivitete së bashku promovojnë në shëndetin e mirë. Me gjitha të një ndryshimi caktuar brenda mëlqis mund të pengoj aktivitetin parësor të këti organi dhe një nga anomalit të kryesore në lidhje me mëlqin është së mundja e mëlqis të dhjamosur. Kjo gjëndi karakterizohet nga grumbullimi të për të ndyrës brenda në mëlqi, duke shkaktuar pengesat të mdha në funksionet të ndryshmet të këtyre organeve. Në shumicën e në rasteve, mëlqia e dhjamosur nuk shkaktun dhe një gjëndi të rëndë shëndecore ose nuk kryon pengesat të mdha në funksionin e mëlqis. Me gjitha të, kur lijet pa u trajtuar për një kohë të gjatë, Gjëndja mund të qojë në probleme serioze shëndetësore. Faza e përpunimit të sëmundjes të mëlqisë dhe dhjamosur janë renditur në këtë mënyrë. Faza e parë, mëlqia juaj do të fryhet dhe do të inflamuhet. Kjo mund të dëmtoje indet dhe të qojë në problemet ndryshme. Faza e dytë, indet mbrese mund të formuhe në dhëndin ku mëlqia është dëmtuar. Kjo fazë që u e formimi i fibrozës. Faza 3. Në këtë fazë, indet zvëndësohen nga indet e shëndechme dhe me gjithashtu ka shancet që të zhvilloni cirozën e mëlqis. Simptomat e sëmundjeve të mëlqis dhjamosur janë të ndryshme. Egzistojnë dy dhoje të ndryshme të sëmundjes së mëlqis dhjamosur. Sëmundja e mëlqis dhjamosur e shkaktuar nga alkoli dhe sëmundja e mëlqis dhjamosur jo e lidhur me alkoli. Për të parandaluar që mëlqia të vua më keq nga kjo gjëndje, një person duhet t'i dalojë simptoma në fazën e tyre të hershme. Në këtë video, janë në disa nga shenja dhe simptomat e sëmundje së mëlqisë dhe jamonsur që duhet të dini si pas e lëthlaj. Dhimbje barku ose pare ati në pjesën e si për me të djathët të, të barkut. Humbje e papritur e peshes për shkak të humbje së oreksit. Nauze, ndryshimin gjyres e lëkurës, bark dhe këm të fryrat dobësi e pashpjegueshme me shoqëruar me lodhje dhe lodhje ekstreme. Është shumë e rëndësishme që të kryeni stërvitje çdo ditë në mënyrë që të evitoni dhjamosjen e tepër të trupit, pasi në këtë mënyrë do të keni edhe një reduktim të problemeve të saj. Mëlçia është organi i dytë më i madh në trupin e njeriu. Në sa të funksionit të mëlçisë kryen më shumë funksione duke përfshirë rrjedhjen normale të proceseve metabolike, mbrojtja e trupit, detoksimi i gjakut, ruajtje e substancave, eliminimi i toksinave nga trupi e të tjera. Me qënë se mëlqia kryer një numër të funksioneve që janë jetësore për trupin e njerëjut, është e nevojshme të ruajt shëndeti i saj. Ushqimi dur mund të ndihmoj në funksionin e mëlqis dhe të mundësoj e zhvillimin e qete të proceseve biokimike. Mësoni cilat janë ushqimet më të mira për shëndetin e mëlqis si pas Healthline. Pangjari është i pasur me flavonoide dhe beta-karoten për bërës që si përmjësojnë funksionin dhe nëzisin shëndetin e mëlqis. Brokoli për shkak të bodhëku të antioksidantve, vitamina dhe acidit folik, brokoli është i shkëllqyër për detoksifikimin jo vedëm të mëlqis, por edhe të gjithë organizmi. Udhra është e pasur me sulfuralicin dhe selen që ndihmojnë eliminimin e substancave të dëmshme nga mëlqia. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosës vendësoj në këshilën nga mjeku juaj, ose ofru si i kujdesi të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake në drëveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoja të i bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetu.